إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد Të gjitha falëndërimet dhe lavdatat i takojnë Allahut Gjelle Gjelalu. Salavat dhe selame i dërgojmë më të dashurit ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kemi respekt të madh për familjet e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe lutemi për gjithë muslimanët, besimtarë dhe besimtare, të gjallë edhe të vdekurit nga mesi i tyre deri në fundin e kësaj bote. Të nderuam dhe shumë të respektuam vllazën, sot në gjitha xhamit e territorit të Republikës tonë do të trajtohet një temë të cilën e kemi pranuar prej kabinetit të zyrës së kryeimamit pranë muftinisë së Republikës së Kosovës, e cila temë ka të bëjë me ngjarjen e fundit e cila ndodhi për fat keq në Ferizaj, vrasja e asaj nusës së re prej burit të saj. Sigurisht që shumë faktor edhe shumë institucione e grupet e interesit në shoqërinë tonë munden me jap kontributin e tyre në lidhje me këtë temë dhe pa dyshim edhe institucioni i cili ka të bëjë me fenë, respektivisht Bashkësia Islame e Kosovës, mirë po jo vetëm Bashkësia Islame, mirë po edhe institucionet tjera të religioneve tjera mund të japin një kontribut në edukimin e shoqërisë, në ngritjen e vetëdijes tek shoqëria jonë në raport me edhe jetën normale bashkëshortore, po ashtu në raport edhe me të drejtat e femrës, qoftë ajo si vajzë, qoftë ajo si motër prej pozicionit, qoftë ajo si bashkëshorte, qoftë ajo më vonë si vjehër, e kështu më radhë, pavarësisht relacioneve që ajo gjatë jetës së saj i ka në rrugtimin e saj. Të nderuar vëllezër, Allahu te baraka ve teala jo vetëm që e ndalon, por edhe e dënon dhunën, brutalitetin, agresivitetin, vrasdësin. Kemi shumë ajete nga Kurani famlar që Allahu kërkon që ne qëndrojmë larg prej dhunës dhe brutalitetit. Fjala vije në kapitullin Bakara, Allahu te baraka wa taala thot: "Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu al-mu'tadin." Dhe ju asnjëherë mos u tregoni të dhunshëm, mos u tregoni brutal. Allahu nuk dëshiron që ju të tejkaloni e kufit dhe të tregoni të dhunshëm e brutal. Pejgamberi alayhis salam në hadithin e vërtet, i cili është hadith kudsi, Allahu dhul gjelal transmeton në Bukhariu dhe Muslimin dhe të tjeret, Allahu fuqi plot thot: "Ja ibadi, inni harramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama." Allahu thot: "O robrit e mi, un ja kam bë vetes time haram zullumin, dhe e kam bë zullumin dhe padrejtsin haram që ju t'i bëni zullum njëri tjetrit." Ulemaja kur kanë fol për këtë hadith mundin me e gjetë të përmbledhur në 40 hadithet e njohura të Imam Neveviut, i kanë kushtu jashtëzakonisht rëndësi të madhe, dhe ulemaja thonë kur flitet për zullumin dhe padrejtsin, ky hadith është bazik në kapitullin i cili ka të bëjë me padrejtsin dhe me zullumin. Të ndruar vëzër, kur shiqojmë ne vlerat tona islame, të cilat burojnë nga Kurani fisnik, nga mësimet e ndriturat të dashurit ton sallallahu alaihi wasallam, në raport se si duhet ne të nderojmë vajzën pavarësisht pozicioneve të saj, në këtë rast gjininë femërore, mund të ju them
Po asë një hezitim. Unë e di që ju këtë e dini, po po duhet njëre me konfirmu fuqishëm para juve, se kjo temë vazhdon me qenë aktuale sot. Fatkesisht në shoqërinë tonë, këto tema aktualizohen vetëm kur vritet dikush. Ndërsa, ditëve dhe muajve të tjerë, shoqëria nuk është në nivelin e duhur që të merë masat e duhura për me eduku dhe me ngrit vetdijen. Po kurve mysi ndikon, ata reqohet i madhe i vogël, e fol gjithkush, e folin mas shumëti ata që zdin me fol. Mas shumëti flasin ata që zdin me fol. Prandaj, po a them, po as një rezervë, as një sistem në botë, as në të kaluarën, as sot kur po flasë për aju dhe në vitin 2021, kur teknologjia dhe zbulimit shkencore kanë prek majet e sukseseve, nuk ka ideologji, nuk ka sistem, nuk ka program, nuk ka liber, nuk ka kushtetut, nuk ka regulore që mundet me nderu femnen ma shumë se që ka nderu Kurani edhe Muhammedi a.s. I sfidojmë të gjithë botërisht, po bëj një thirje, një sfid, botërisht i sfidojmë, na sjellni ndonjë program, ndonjë platform, na sjellni konceptet që mundet dikush mi a bo afër vlerave që feja islame e ka nderu femrën në të gjitha pozitat e saja. Ja Rasul Allah, pejgamberi islame ka pas ditën e ejte tradit në xhamin e tij në Medinë, ka organizu ligjërat vetëm për gjirin femrore. Gjithmonë ditën e ejte jënë të bu gratë e muslimanve në Medinë, edhe kanë pas takim me pejgamberin, e kanë pyet pejgamberin për çështjet e fesë dhe çështjet intime që kanë të bëjnë me gjinin femrore. Një ditë pejgamberi alayhissalam në takimet e radhës thotë kështu: ati njeriu që Allah ja fal tri vajza, i rit, i edukon në rrugën e Allahut deri sa ato të rriten, thotë ato vajza do të bëhen për prindrit e tyre penges për zjarët e gjehnemit. Ato vajza i ke dhurat për Allahot. Allahot ka me i bo ato vajza për ty, ato do t'jen penges për ty për zjarët e gjehnemit, për ty dhe për nusën tënde. Një gru e ndershme, e edukume nga dal, po e ngrit dorën dhe po e thot ja Rasul Allah. E ato që i kanë dy vajza, se pejgamberi tha kuj Allah ja ka falë tri vajza, tha e ata prind që i kanë dy vajza, tha edhe ai cili ka dy vajza, gjithsesi edhe ai cili ka dy vajza, nuk kemi kësi oferta për fëmit mashkuj që Allah ti ka falë, po kjo ofert vlen për fëmit vajza, se edhe për ardhjes Kur'anit, edhe të karabet edhe të tjeret ka qenë shtypur, edhe si kur vazhdo nësot zhegull një steni të këne femna me vazhdo e shtypur, ku prindi pa fije turpi flet për pasurin dhe trashëgimin në prezencën e vajzës dhe asë që e përmend hisen që asaj i takon për adlozive të saj dhe ajo e shkret asë që guzon me falë për këtë punë. Andaj unë fort nuk ju besoj qëtune oje qeve, nuk duhet tani me bo replik, asë po du me këtë fjallën time me provoku debat, se qëllimi është kjo ligjerat është me shëru problemin në shoqëri, nuk është qëllimi me provoku debate, po për ju thëmë sinqerisht unë fort nuk ju besoj do oje qeve e do adresave që e ngritin zërin në emër të drejtave të grave, se një pjesë për tyre ma shumë e kanë gajle qysh me siguru fonde se sa me i shëru problemet të shoqëri. Me gjitha ato, respekt për kreta ta që japin kontributin. Mirë, po pëse pëtëm s'ju besoj se a kanë dalë ata publikisht me të regu publikisht me e marë letren qysh ja u kanë lën hisen vajzave të tyre me të regu që unë hisen teme në katastrë ja këmë qitë qikës. Po filloj, po i lojmë fjalt, po i lojmë retorikën boshe, po po të regojmë argumente. Une vajzës time i takon fjala vjen kaq pasuri, qeku e keni dokumentin e katastrës, ja ku mjap kaq ari edhe kështu me radhë. Kështu zgjidhen problemet, kështu shërohen problemet. Kur ty nëse të ka falë Allahu një vajzë, ti e nderon, madje edhe nëse ka nevoj me e bo një diskriminim pozitivisht, mbi djem do të me bo, me eduku vajzën tonë dhe që e qenë me qenë krenare pe i vëzlisi, jo me qenë e shtypë e pe i babës e pe i nonës, po me qenë krenare, e që nëse i bjen hise në i haram,
i bjën hisë një burë haram. Ta e bo, taksirat, aja ka krenarin e saj. Se aja nuk është rritë të baba e shtypme, nuk është rritë të baba e shkelme, po aja është rritë me dignitet, është rritë me krenari. Aja nuk ka pas nevoj me kajt e muhre pej babes, ose pej vlazive për të drejtat e saja, që i meritën. E kur ajo rritet, na po flasim gjithmonë në korniza normale, në ato parametrat që është në pajtim me fejnë Allahut, me mësimit e pejgamberit, me traditat e popullit ton, ama jo me dal dinit, jo me dal me i kalu krejt, se tash i kemi ina një problem, një pjesë e shoqëris ton, nuk jon as me sherë, as me barilev, nuk din ka me i matë, nuk din ka me i qitë, e ki zërmi au gjithë vendin, ku do me au bo vendin, ajo në kështu, ajo në ashtu, abudojnë kështu, abudojnë kështu. Prandaj, feja jonë lazën, vlerat e fejës tonë, shqyqoni që ka thotë pejgamberi alejhiselam, khijarukum, khajrukum li ehlikum, dhe gjoni këtë hadith, dhe merini lexoni krejt ideologjit botërore, krejt shkollat filozofike, krejt sistemet, nuk kini me gjithë që to që ka thonë pejgamberi alejhiselam, thotë pejgamberi në sallallahu alejhiselam, matë zgjedhrit tuaj, matë mirët për juve janë ata që janë matë mirët për familjen e tyre. Qërë qëfar standarde e ka qitë pejgamberi alejhiselam? Nuk mund është ti me qeni mirë, pako një mirë ti për grunë dhe për vlatë të tu. Në fejnë islamë, nëse donë me e marë këtë epitet, nëse donë ti me e marë këtë pozitë dhe këtë nderë, ti duesh para prakisht me qeni mirë për grunë dhe për vlatë të tu. E pastaj energjin pozitive me përhap gjithandej, tafirmeve, rethit, kojshive. Nuk e pranon islamin një njerit të mirë, nësaj nuk është i mirë, parimisht për familjen e ti, për grunë e ti dhe për vlatë të ti. Ma një vlazen, feja jonë që ka thotë pejgamberi alejhiselatu vesselam, thotë sadaka ma e mira te Allahu, është sadaka që njëri e jep për familjen e vetë. A nuk e kemi në obligim me punu edhe me siguru riskun për e vlatë tonë? Obligim e kemi. Por që një islami sa madhështor, për pas që është obligim nëse ti e ki njetin e sinqert, kjo është ibadeti dhe shpërbimi më i madh te Allahu. Për në ajtë tjo i zëti shpis kur lodhësh ka pak, ty punue, saba qënë me kese ushqim e gjërat nevojshme të shpia, ndrek qënë, nakshon qënë, për lodhësh një dite, dy dite, kur s'po lodhë, kur s'po nalësh të qu, kur lodhësh kujtoj e këtë hadith madhë pejgamberit. Mos hop shpërmlimin se pejgamberit dhe të sadaka ma e mira të Allah, është ajo që ka ti shpenzën edhe punën për e vlatë të tu. Po kjo nuk o detyrim, detyrimo, po nëse e ki njetin, edhe ekipa rasish këto e fiton edhe këtë dytën, e fiton edhe shpërblimin të Allahu të baraka wa ta'ala. Ka anë njëri të Hasan Basria, i ka thonë oj hoqë, e dini jo Hasan Basria kënë imam i dunjasën kënë kur ka jetu në të kënë e tabejnëve, i ka thonë bëja gjithë njerës po ma lypin qikën, s'po di ku i mi ajap, mu kanë bo shumë oferta që po ma lypin qikën, s'po di ku i mi ajap, i ka thonë unë të ajapi vetëm një këshill, vetëm një standard, një kusht që te kujmi jep qiken. Jepja qiken ati që i tutët zotit. Nëse ta don qiken e duhen, ka me ta nderu qiken të njetën. Nëse se don, nuk i bën zullëm. Allahu Ekber. Sa e bukur, sa e thjesht, që sa e thjesht, që shfar standardi. Ha, jepja vajzën ati që i tutët zotit. Nëse duhen, pajtohen, kanë harmoni, kanë lumëturi, ka me ta nderu vajzën deri sa të kanë ymër. Po nëse zduhen, ka njerë taksirat, është spërpudhen. Thot, ma e pakta që ka ti duesh me keni i sigurt, nuk i bën zullum se i tutet Allahot. Po a lidhët për gruja me zingjirë. Pejgamberi alejhiselam ka thonë, ai i cili i bjen ftyr, grus, i bjen shuplak, grosht, thot, ai si beson ditës kiametit. Pejgamberi distancohet për i ti. Abe hos t'i lepo bën politikë, se për t'i ndigojnë ligjeratat e, ne e kemi një ajet në Kur'an që thot, Kur'ani thot me i re grata, pëtën, letis pe drëllon fejnë, jo së qështu, po, o, është ajeti në Kur'an, darbe muri hansuren nisa, po ka dalë se ti, Kur'ani nuk duhet me spjegu bashkë i buzukat, Kur'ani nuk kanë drejt me spjegu analistat që janë me profesionet nëshme, Kur'ani në madje dhe jo qdo hoqë mundet me spjegu, jo qdo hoqë din me spjegu Kur'anin, do të më konë bagi osta. Do të bëgon bajagi hoq, do të bajagi me u këthy cindra e cindra referencave të lemave që ka zonjë që shme e kuptu ajetin, që shme ka kuptu pejgamberi,
Ebu Bekri, Omeri, Ebu Hanifja, të tjerë për mas. Po, Kurani thot, me i rah grat si një fazë ekstreme, kur gruja rebelohet, mirë po, nuk është ajo rahje që dikush mundet me akceptu me mendjen e ti, rahje fizike, brutale, ma dhe disa pe ulemave kanë thonë, është më shumë në kuptimin figurativ, kur ti e merë një misfak, ju e di një misfakin që i pastrojmë gojen, edhe dhëmë, është një bim, e që ajo në fakt nuk është rahje, vetëm emin e ka rahje, se ti s'mundesh me misfak, me një bim, me re, po ajo është më shumë në kuptimin figurativ. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e Arafatit. Në ditën e Arafatit vllazën me 130,000 afërsisht sahabe e ka kry haxhin. O kon takimi më i madh i pejgamberit me umetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Disa ju ka thon sahabeve nuk do të takohemi më pas këtij takimi, se edhe pejgamberi pastaj kaloi në ahiret në mesin e porosive dhe emaneteve që ja ka lënë umetit. Ka fol për gratë dhe i kalon gratë, ja u kalon umetit amanet grun, e cila është e dopt. Thot një pi hoxhallarëve të majtë të fesë islame, Abdulaziz Tarifi, thot me i bo zulum femnes është gjunah i madh te Allahu në raport me mashkullin. Pse? Se thot Allahu ka premtu që është gjithmonë pranë atyre që janë të dopt. E femna në raport me moshën është më e dopt. Kollaja më i bozullum në femnës. Kollaja më i roboks në femnës. Kollaja është më tregu asgën lëk, asgën me një femën. Ta qënë Allahu një gruni një femën, e që e mund tjetë jetime, e që leori tjetime, e ja ke nëzon halin, e shtyp, e shkel. Muslimoni zë bëngështu. Muslimoni nuk bëngështu. Se i tutet Allahut, se i tutet ditës gjykimit, i tutet Allahut që ka me dalë para Allahut. Pejgamberi alayhis salam kur ka fol për njerëzit që kanë ma shumë se sa një grunë këtë dunja, ka popoj në shoqëri edhe para Kur'anit, edhe tash që e kanë praktiku poligamin, martesën ma shumë se sa një gru. Thot pejgamberi alayhis salam, ata musliman që në dunja kanë pasë ma shumë se sa një gru, nese në ditën i kiametit, ata që kanë qenë pa drejt, kanë me dalë të shtramnum për Allahot. Që të shtramnum, të koqitum. Adhin si kur të ka promaja. Krejt njerëzit në ditën i kiametit i shojnë këta njerëz, se këta jonë kënë të pa drejt me gratë atyre në dunja. Nuk jonë kënë korekt, nuk jonë kënë të drejt. E deri sot në javë mundemi me folë për hadithe e për ajete sa vlerat maja ka feja jonë në raport për femnen, në raport si me nderu grun, në raport si me eduku vajzat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përcaktu edhe kriteret. Qfar kriteret duhet të shiqojmë kur dënë me zonë nusën? Çka do të më shiqu, çfar karakteristika do të më apo një vajze, ata pleqton babyshat ton, Allah i mëshiroft me xhenet të gjithë, kanë qenë burrat më, kanë qenë burrat më që me besimtar. Një pik kritereve kanë thonë kur don me zon nuse këshyrja dojt, koni ka doj. Tash na dikush se kupton këto, se kupton njerëzit kjo çfar porosie e madhe e kanë. Dojt në shumë aspekte, martesa është përzirje, aty përzihen gjenet mes mashkullit dhe femrës. Nëse Allah ju falë vlat kanë me dal, ato gjene për cilën ti nuk mund nësh mi i da gjene të dajve. Në kofshin kon dajt bandita, mi thonë fëmijët e mi s'kan me dal bandita, veç me i marë gjene të agjalarve. No, kjo nuk është një proces që ti del në pazar edhe i zgjil mallat edhe darra çfarë po i dan. Po kjo proces i ndërlikum. Prandaj ti duhesh me i pas parasysh të gjitha këto. Sa jën kujdes prind ton, babgjysha ton dhe gjyshet tona me e bo për zgjedhën e dur për robin e shpis. Kuj mi jam sy deren, kën me e bo mik, kuj mi atë ka deren, me kën mu mi qasu, sa i miki ka me ti në shpi. Ati mikit kime i thonë marhaba, kime e përzi shpin me ta. Ti ndashta kur në shpin tonde, fjala vjen për e ma në shembul, ndashta në shpin tonde kur, 50 vjetë co pira kia, dvjen miki dhe të ndu me paviskin këtu. A, qa o bo, ta shubo bo belaja tash, ta shubo fesati. Djali do të që për kjo vjehrien për lype, në spime, qysh me bo, qysh me abo, qysh me, a, ta shovon, ti ki vit ma heret me dita ja e lype viskin kur vjen të tja s'vjen. Ta shumë shumë dhonë, ta shbot probleme, bot fesate, prishene, idhnone, o. Pra ndaj vlazit e mi të kemi kujdes, se sot nështa nuk kemi ne vjehri, nuk nuk kanë bo fëmit nështa pjesës matë madhe për mu martu, po nesër pas pak viteve vim në atë pozicion, e vim momente kur Allahu nësë provan,
A mundemi me i respektu ato që i besojmë për fejnë tonë në konakin tëndë? A mundesh më konë të i zëti shpisë në shpinë tënde? Se në është në shpinë tënde, nuk mundesh më bëjë zëti shpisë. Se vjen dikush i cili caktën regula tjera edhe ta prish ty regullin që ti e ki pas 20 vjetë, 30, 50, 100 vjetë. Vlazen, po e përmbyllë se kështë teme gjonë, shteti jonë, institucionet tona duhet me kuptu që ata munden me bo eksperimente poshte nelte, mirë po deri sa nuk e kuptojnë që këtë popull mundet me eduku fjala Allahut dhe mësimit e pejgamberit dhe edukata fetare, ne kemi me vazhdu me pas problemet të tyre natyrave. Unë nuk po them që kur hin lënda fetare edhe edukimi fetare në për institucione shkollore e zyrtare kanë mundal këto probleme. Dhe gjani vlazen, me këto po e përmbyllim. Pasha Allahun, nuk po du as me mbil kop, as nuk po du me kriju panik, po po mundona me paracit një realitet ku po jetojmë. Fëmit tonë dhe t'jujt, rezikohen me disa gjana bajagit rezikshme. Fëmit tonë dhe t'jujt rezikohen, ndashta për pak kohë, marihuana edhe produktet e saja kanë mu bo legjitime, si kun shumë shtetet e Evropës, edhe tash t'i ke luftën, me eduku e vladin tënd, a ka me e përdor marihuanën edhe dronën apo jo, drogën. Fëmijët tonë e jonë duke u rrit në një epokë ku propagandohet që ti me respektua tjetrin i cili e ka bo për caktimin e ti oriental, zdo në mu martu me femen, po do në mashkull, mashkull. Që kjo është zëmoni që fëmijët tonë, atërë ku po do në ti e vlad të tu, ti bashkë me mu, ku po do në me ilonë? Ku po dojmë ilon e vlatë ti bashkë me mu? A i ki mësu e vlatë të tu prej kohë? Kur ja nismi më folë, këtë fëmijë tonë po folin anglisht. Mashallah, shumë bukur. Gjua e shekullit është. Pej teknologjisë, pej iPad-ave, pej telefonave. A ma po folin anglisht, po kullu vallajnë se ka mësu ala. E ka po 6 vjetë. Ala kullu vallajnë se ki mësu. E ti 5 vakë ti falë. Problema për ty kjo. Shumë problem. Pejgamberi alejhiselam dha kur fëmijët e ju i bojnë 7 vite, mësëja unë i namazin. A i 7 vjetë halas din, po nisja mi jam su, kabak. Kur du i bojnë 10 vjetë, do të me bo bajagi kujdes nana dhe baba mu për kujdes, se i kanë betë afërsisht edhe 4 vite, dhe i sa ti në moshën madhore në bylyk, e ti duesh mja kultivu shprehin e namazit fëmis tënë, edhe vajzës tënë. 5 ore ki fëmin larkë shpis në shkollë, ndashta fëmijët e juaj që janë matrik, bojnë në atë sistemin kur shkollimi është deri në ora 4-5 mbas dite, pe sabahit. Ti nuk e din atje me kon rin, kon e ka shok, kon e ka shoqe, TikTokat, gjithçka del në TikTok aty, fëmija, gjithçka, nuk ka aty cenzur, mos me pa pornografi, del TikToki. E nëse ti edukon bashkë me mua djalin edhe vajzën tënde, edhe vazhdimisht i rën bikok, deri sa i bën 18 vjet, me lehen e Allahut, o pjek, o eduku, inshallah Allah ka me i rujtja Rabbi. Allah, kur t'ja njës vona, pëtën, au, që ka mboni vakibra, aj, me dete, po kane, apo, po, vonë, po kane, tash. 18 vjetë e kelon e vladin në mëshirën e TikTokut, e të snapit, e ati tjetrit, shumë, problem, do të shumë punë e madhe. Allah, të ndihmoft, me i riparu dhe me rehabilitu fëmin tëndë, që e kelon në mëshirën e atyne. Allah në ndihmoft, ja Rabbi vlazen, e kemi këtë gjihad të madhë, kjo gjihadi shumë i madhë, me i eduku fëmijët tonë me frymen e mësimeve të pasura të islamit dhe të pejgamberit tonë sallallahu aleyhi wasallam. Allah në ndihmoft me e kry këtë obligim dhe këtë detyr, insha Allahu ta'ala, me faqet bardhë, kërkoni falje për vetën dhe familjen tuaj, Allah është falës dhe me shiruës. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Po e përmbyllë i vlazen duke i rezumu një 3-4 fjali e, këto që ka i thash me pak fjal, me pak minuta, shumë shpejt. Të dërurit e mi, Allahu dhul gjelal e ndalon zulumin. Allahu na rujt, Allahu në kranë thot me e bo me e vra një njeri bigajri hakosh si kur me e vra kejt dunjan. Me e marë shpirtin e një njerit bigajri hakosh prej gjinave të mëdha dhe personi i til kërcnot me zjarin e gjehnemit. Kështu thot Kurani. Feja jonë në mësën që të nderojmë femnen. Kush është ai njeri cili meriton më të madhin kujdes në botë? Ja Rasulullah dhe tha nana jote, kjo feja jonë. Vajzat i edukon, ti ka falë Allahu, atë jonë penges për ty prej zjarët gjehnemit, nësi i edukon e i orienton rrugën e duhur. Pejgamberi alayhisalatu wassalam tha më i miri për juve është ai cili është më i miri për familjen e tij. Standardet arta. Çfarë kriteret çmushme në fen ton?
të bëjmë kujdes, të edukojmë fëmijët tonë për izet Zotit, unë vetes për i drejtona në dalë parë, edhe ju tjertë ndaqim me i rujt e me i pështu vlas djemë tonë. Për ndryshe, nuk e di në cilat qoshe edhe sokake kanë me përfundu fëmija tonë. Anë sokaqet e drogës, e të marihuanës, e të shpricave, anë sokaqet e prostitucionit, e të kurvnis, e të turpit, anë sokaqet halon ndoni turpi ma të madhe Allah unë arrujt, se është kohë që është kohë e pa kohë. Allah unë ndimov të hapim sytë, të tutemi Zotit, të kuptojmë përgjithsin që e kemi, e kështu ndimojmë edhe vatanit. Kështu i ndimon vatanit, kër edukon të i fëmin, nuk bën me vjedhë, nuk bën me hi me maske, me kalash, me hi njerit në shpi me vjedhë, sa gjuna kjo haram i madhë, te e këndimu shëqrin, e këndimu vatanin, ki kontribu me erujt sigurin, nuk bën me shi drogë. Prandaj vlazen, kështu i ndimoj me dhe shtetit, kështu i ndimoj me dhe shëqris, duke i qunë vend rrath par, urdhate Allahut ton të baraka wa ta'ala. Allahu në ndihmofte në japë të mbaren e të miren. Allah na ruajt fëmijët ton, familjet tona, vatanin ton dhe dinin dhe umetin e Muhammedit alayhis salam. O Zoti, jonë dhurat mira në këtë botë dhe në botën tjetër, na mbroj prej zjarrit të xhehenemit. Na fal leve prindrit tanë dhe mbar muslimanët nesër në ditën e gjykimit. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin hamidum majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi. 'Alaykum assalam.